Në konferencën kombëtare të antikorrupsionit, kryeministri Rama evidentoi si problem tenderimet publike në vend, ndërsa hodhi idenë e përfshirjes së një ekspertize të jashtme në këtë proces për të shmangur korrupsionin. Po përgatisim një fazë tjetër për të çliruar administratën nga pesha e këtij procesi, për të përfshir ekspertizën e jashtme, dhe pse jo edhe kompanii ndërkombëtare, në mënyrë që procesin e tenderimit ta bëjnë struktura të cilat kanë një parësi shumë më të madhe. Si garant të barazis paraligjit në luftën kundër korrupsionit, kryeministri mori drejtsinë e re. Kush e mendonte deri pak vite më parë se në këtë vend do të ndëshkoheshin nga drejtësia figura politike të rangut më të lartë, ku pushtetet janë ndara dhe ku ndarja e pushteteve mishërohet në veprimtarinë e pavarur të organeve të drejtësisë. E pranishme në konferencë ishte edhe ambasadori amerikan Yuri Kim, e cila i kërkoi shqiptarëve që të marrin fatet e veta në dorë dhe të luftojnë vetë kundër korrupsionit. Ne duam që Shqipëria të jetë për herë më tepër një partner dhe jo një problem. Ju duhet ta udhëhiqni luftën. Shpesh flasim për rolin e SBA dhe dëgjoj. Vetëm ju mund ta bëni. Por unë them që ju duhet ta bëni. SBA si miq tuaj do të jenë me ju në çdo hap të rrugës. Ambasadorja Kim bëri thirrje për barazi përpara ligjit, duke kërkuar ndëshkim të njëjtë për të gjithë shkelësit dhe personat që kryejnë korrupsion.